Kryeministri Shqiptar Edi Rama ka shprehur ambicien e re të ekzekutivit Shqiptar të prodhohen armë made in Albania. Këtë synim Rama thot se e kanë deri në vitin 2030. Cilat janë gjasat që të rikthehet epoka e dikurshme e lavdishme, e diskutojmë në këtë pjesë me dy lidhje të drejtë për drejta. Fillimisht do të lidhemi me ekspertin e sigurisë në Shqipëri, Fatjon Softën, të cilin e përshëndesim dhe gjatë bisedës, gjithashtu do lidhemi edhe me ekspertin e armëve, Ridvan Tahirin. Përshëndetje fillimisht për ju, zotri Softa. Përshëndetje dhe faleminderit. Ju lutem regjia, ta kam zërin edhe këtu në studio. Besoj të që po dëgjojmë në këto momente. Zoti Softa, cilat janë kapacitetet e Shqipërisë për të arritur që të prodhoj armë dhe mbasi ta rikthej shkëlqimin e dikurshëm? Së pari, kjo iniciative, zotit Rama, ka ardhur në takimin që ka qenë samiti për Ukrajinën. Ishte një kërkesë e Zelensit që kërkoi jo vetëm nga Shqipëria, po dhe vendet tjera të Ballkanit Perëndimor, për të bashkë prodhuar armë për të ndihmuar Ukrainën. Por kjo ide, zoti Rama, avancoi në momentin e inaugurimit të një qendre të inovacionit për sigurinë dhe mbrojtjen, ku deklaroi që Shqipëria mund të jetë një vend prodhues i armëve made in Albania, duke shfrytzuar ato kapacitete të dikurshme që ka pasur, siç është uzina mekanike e Poliçanit, dhe dy uzina e Gramshit dhe ajo e Mjeksit, të cilët kanë ato eksperiencat, kanë traditat e tyre dhe kanë mbetur ndoshta vetëm hapësirat, sepse teknologjia dhe gjitha janë të dobësuara dhe sot ata janë vetëm për prodhimin, po themi, të fishekve të pistoletës Makarov, për prodhimin e lëndëve eksplozive, apo pjesë këmbimi më shumë për mirëmbajtjen e armëve. Shqipëria në këtë iniciativ kërkon që tjetë, si pas zotit Rama, tjetë bashkë investuse në, ose bashkë aksionere me një shtet të cilin ai nuk e përcaktoi aleat. Dhe ndoshta mund shkohet drejt dhe iniciativave për të futur dhe prodhimin e nërmet privatve, me iniciativat të privatve në bashkëpunim për të krijuar armë, jo vetëm për ushtrinë shqiptare, por edhe për eksportimin e tyre. Duke vënë dhe një afat që është jo më shumë se sa viti 2030. Flasim për 50 vjet Shqipëria të kthehet në prodhimin e armëve, të municionit dhe të armëve të tjera. Po. Sigurisht që Shqipëria nuk i ka anët financiare. Shqipëria ka një buxhet të reduktuar, po themi, ka buxhetin për ushtrinë rreth 396 milion ose 1.85 të GDP-s. Dhe me siguri do të jetë bashkë financusen me një nga vendet e aleate të krahut të NATO-s. Por nëse edhe Kosova ka ambicien të ardhmen për një gjë të tillë, tani dua që t'ja kaloj linjën edhe Ridvan Tahirit, eksperti armëve. Përshëndetje zotit Tahiri, mirë se vjen Kosova Today. Përshëndetje. Si e shef fillimisht mbase qëllimit dhe cakun që Kryeministri Rama në këtë rast ja ka vënë vendit të tij, synim që të prodhoj armë deri në vitin 2030. Sa e shihni të mundshme një gjë të tillë dhe sa duhet mbase edhe investim në aspektin teknologjik? Me të vërtetë është një iniciativë e mirë dhe kam prit mirë këtë iniciativë nga zoti Rama. Për arsyeën e dim se Shqipëria vetëm e ka pas fabrikën e Poliçanit për prodhimin e armëve të gjata, edhe të municionëve ndryshëm. Gjithsesi edhe ne si kompani Iliria Dyshit kemi qenë dhe jemi interesuar ende për me hapë një fabrikë të armëve në Kosovë. Vetëm po presim disa ligje administrative që të ndryshohen sa e dione në parlamentin e Kosovës. Edhe pse jo. Armë bëhet fjalë, çka keni menduar të prodhoni? Në të drejtë kemi menduar që të kemi në prodhim me armë gjata. Made in Kosova? Po, po. Tash ta shohim se na lejon ligji administrativ i Republikës Kosovës. Jeni akoma në proces e sipër? Jemi në bisedime me fabrikat ndryshme Turkisë dhe shtetet tjera, që të bëjmë një bashkëpunim për lëndën e parë. Po gjithë se si të thashtë më herët, presim nga ligjet administrativa do të ndryshojnë apo jo. Miratere, duhet të këtë edhe një komunikimin të zotri Softa për të bërë mbas edhe një koment nga anë ati, si që shojmë pra, dhe Kosova ka pasur dhe ka, vazhdo në të ketë interesuar për të prodhuar armë. E shini në të ardhme një bashkëpunim mes të dyja vendeve për të prodhuar bashkë, madje? Po, pa tjetër. Pa tjetër. Po, në fakt, linja për zotin Softa, lutem?
Atëherë, unë mendoj që Shqipëria të paktën në këto 30 vjet nuk ka pasur një strategji të qartë se si do të jetë i zhvilluar ky vend. Ne do jemi një vend industrial, do të jemi një vend bujqësor, do të jemi një vend turistik, do të jemi një vend me burime minerare që do të shfrytëzojmë industri minerare, apo do të jemi një vend që do të prodhojmë armë, apo mund të shkojmë drejt centraleve atomike, të paktën edhe është hedhur kjo teza që mund të ndërtojmë centrale për prodhim të energjisë nukleare nëpërmjet investimeve italiane. Pra, një vend që duhet të përcaktohet çfarë duhet të jetë. Nëse do shkojmë drejt garës së armatimit, nuk është mirë dhe nuk e shikoj pozitivisht që vendet ballkanike të merren dhe të prodhojnë armë. Dhe kjo duhet të jetë në kuadrin e strategjive të përbashkëta me NATO-n, sepse lufta sot është një luftë në kuadrin e një aleance që vjen dhe zgjerohet dhe jo thjesht në garën se kush mund të prodhojë armë. Në raport me Kosovën, unë mendoj që ne duhet kishim dhe duhet kemi strategjitë përbashkëta duke e parë si një kombë ku ne mund të parafrojmë dhe bashkë veprojmë sidomos në shumë sektor të ekonomisë, siç është turizmi, transporti e kurudhor, transporti automobilistik, shfrytëzimi të gjithë kapaciteteve që kemi dhe pastaj të vimë tek ajo që themi për prodhimin apo jo të armëve. Dhe e shikoj në kompleks të lloj bashkëpunimi dhe jo thjesht në një fushë caktuar vetëm për prodhimin e armëve. Zotri Tahiri, çka tjetër do të mund të prodhon të Kosova për pos këtyre armëve të gjata që keni propozuar ju? Ne faktikisht e kemi edhe ish fabrike në municionit Skëndraje, që edhe është jashtë funksionit qysh nga lufta vitit 1999, ku më të vërtet personalisht kam qenë interesuar për pajisje të njëtat të modelit që i ka pas ajo fabrik, që të hapëm ndonjë mini fabrik të shuaj, për mbushin e municionit kalibra në ndryshëm, qoftë 9 mm gjuhetis apo arma me lishtë NATO që në 5-5-6, po ende nuk kemi hasë me një tashuaj me një kompani seriose të cilaj shëtu maqina për mbushin e municionit. Zotri Softa, për të lindë drejt për drejt, si dhe ju, Zotri Ridvan Tahiri, që ishit në këtë edicion të Kosova Today, për të diskutuar mbi këtë ide që tashmë është hetur në mendje të gjithëve nga Kryeministri Edi Rama. Shpresoj të kemi prapë. Faleminderit shumë. Faleminderit, këna ishi. Mirë pra, këtu ishim në blokun e dytë të edicionit të sotëm të Kosova Today, do shkëputemi vetëm pas pak për të rikthyer me një temë tjetër.